Një aktivitet që mendohet të organizohet në Prishtinë në datën 10 qershor me rastin e 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës, është duke hartuar programin ku sipas agjendës është i ftuar edhe kryeministri i Shqipërisë Zoti Edi Rama. Aktiviteti organizohet nga Fondacioni Ibrahim Rugova dhe Partia Lidhja Demokratike e Kosovës. Në draft të program bie në sy personalitete të ndryshme si për shembull ish kryeministri Tony Blair, generali Wesley Clark, Massimo D'Alema dhe ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier. Natyrshëm që emri i parë në këtë draft program është ai i kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, por që ende nuk dihet nëse do të ketë një konfirmim apo jo, edhe pse organizatorët thonë se ftesa i ka shkuar. Gazetari ynë në Prishtinë Tomor Avdia ka siguruar këtë agjendë edhe do t'na jap më shumë detaje. Tomor, të përshëndes. Çfarë është ky aktivitet, Tomor, dhe çfarë thonë organizatorët për konfirmimin e të ftuarve? Po, është një konferencë ndërkombëtare e cila organizohet nga Fondacioni Ibrahim Rugova, e cila do të me rastin 25 vjetorit të ndërhyrjes së NATO-s dhe pikërisht me rastin e çlirimit të Kosovës. Ky aktivitet do të përmbajë një me moton, ne do të shtëpia nuk mbrohet pa miq. Ky aktivitet është organizuar nga ky fondacion dhe pritet të marrin pjesë organizatorë, duke përfshirë këtu figura të rëndësishme të jetës politike ku është bën ndërhyrja e NATO-s, këtu ish kryeministri Tony Blair dhe duket në fillimin e kësaj agjende është kryeministri Edi Rama, duke përfshirë këtu edhe ish kryeministri i Italisë Massimo D'Alema. Gjithashtu në këtë agjend pritet si në draft agjend që ka siguruar ekskluzivisht aty CNN është edhe ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier. Duke që është një konferencë ndërkombëtare e cila ka dhe temat e tjera që do të diskutojnë roli Rugovës në shtetëndërtimin e vendit dhe në atë rrugë që ka kaluar shteti Kosova deri në ndërtimin e shtetit dhe sigurimin e partnerëve dhe veçmend ndërkombëtar. Tomor, ajo që na intereson më shumë është ftesa për kryeministrin e Shqipërisë dhe nëse ka ndonjë konfirmim nga organizatorët nëse Rama do të jetë atë ditë apo jo. Aty CNN ka kontaktuar disa nga organizatorët të cilët janë dukur marrë me këtë konferencë ndërkombëtare dhe ata kanë pohuar se është drejtuar një agjendë në adresë të kryeministrit Rama, por ndërkohë nuk e kanë vërtetuar saktësinë se kryeministri Rama do të marrë pjesë në këtë konferencë dhe a do të jetë pjesë e panelit me 10 qershor. Do kjo konferencë sipas organizatorëve do të mbahet në një ambient shumë të rëndësishëm këtu në Prishtinë, ku është duke përgatitur dhe gjithçka kanë shkuar në detajet e fundit. Po ajo çfarë është më rëndësishme, duket që e gjithë ky fondacion është duke bërë një punë shumë të rëndësishme për organizimin e kësaj konference ndërkombëtare, pikërisht në 25 vjetorin e çlirimit të vendit dhe bombardimit të NATO-s dhe largimit të forcave serbe nga vendi jonë. Tomor, të falenderoj për informacionet që na solla.